Dhuna si një faktor shqetësues në shoqërinë tonë vetëm në dy ditët e fundit ka shkaktuar dy ngjarje tragjike. Un kam në një lidhje të drejtë për drejtë për të folur lidhje me to sociologun Gëzim Tushi. Zotë Tushi, ju përshëndes. Ndërja. Përshëndetje edhe një herë, një sulm me thika për TikTokun që i mori jetën edhe një 16 vjeçari. Si duhet vepruar në situata të tilla dhe sa shqetësuese po kthehet dhuna që në moshë të hershme? Po pa diskutim, tragjedia që ka ndodhur dje në Gramsh është një vazhdim i ngjarjeve të tjera që kanë ndodhur dhe që janë i treguesi i faktit që dhuna në shoqërinë shqiptare tani më si limfë është përhapur në gjithë shoqërinë, nga ajo ka hapur me sa duket gjithë shoqërinë, grupmoshat caktura, është e përhapur në fshat dhe në qytet, midis të rinjve dhe të rriturve, midis të moshuarve tjerë e tjerë. Ky është një alarm i madh social, por fakti që ngjarja ka ndodhur tek adoleshentët dhe fakti që niveli i dhunës dhe i krimit tek kjo fashë moshore tek adoleshentët po vazhdon të rritet është me të vërtet shumë shqetësuese, sepse në përgjithësi në shoqërinë shqiptare të kohët e fundit dhuna minore, do më dhe dhuna minorene e adoleshentëve dhe të rinjve ka filluar të kap pjesën kryesore, masën e luanit të dhunës në shoqërinë shqiptare dhe kjo përbën një alarm për të vërtet që duhet vlerësuar shumë. Pa diskutim, tragedia ditës së djeshme, duke ngushëlluar familjen, sepse të them të vërtetën, nuk gjenden fjalë për të ngushëlluar për një ngjarje të tillë, për humbjen e jetës së një 15 vjeçari, dëshmon dhe për një gjë tjetër shumë të rëndësishme dhe që duhet vlerësuar. Po rriten adoleshentë shumë të dhunshëm në shoqërinë shqiptare, madje po rriten adoleshentë të pamëshirshëm, të cilët të konfliktet midis tyre që kanë për arsye kujdun moshore, arsye erotike, arsye rivaliteti, force, disa nga karakteristikat që janë të natyrshme për adoleshentët, në vend që të kthehen në mjete për të zgjidhur këto konflikte në rrugë humane, në rrugë njerëzore, për shkak të këtij ndikimit të dobët edukativ të këtij deformimi në formimin e tyre qytetar, ata i zgjidhin konfliktet në mënyrë manumilitare, i zgjidhin me armë, i zgjidhin me thika, me dhunë, me vrasje, dhe kjo përbën një shqetësim shumë serioz e cila duhet vlerësuar për te rastin që ka ndodhur dje, për te asaj ngjarje tragjike të atij 15 vjeçari. Kush duhet të veprojë ose të ndërhyjë, le të themi, për të ndihmuar në minimizimin e ngjarjeve të tilla, sepse siç e tham dhe siç kemi raportuar edhe së bashku, nuk është ngjarja e vetme, le të themi, janë disa ngjarje të cilat kanë ardhur njëra pas tjetrës. Po pa diskutim, ajo që i takon medias, që na takon neve, i takon shoqërisë, i takon të gjithëve në këtë rast, është që të bëjmë diagnostikim për të ndihmuar shoqërinë për të gjetur shkaqet e një fenomeni të tillë siç është dhuna dhe krimi i rinor, krimi i adoleshentëve, dhe njëkohësisht mënyra se si mund ta parandalojmë atë. Sepse kam vënë sot gjatë gjithë ditës një pjesë e madhe janë marrë me elementet që kështu ndodhi, u arrestua, s'u arrestua, u kapën, s'u kapën, ishin dy, ishte me kushurin. Sigurisht, këto janë elementet që kanë të bëjnë me aspektin penal, aspektin kriminal të situatës. Po u mendoj që ne duhet të ndalemi me ca aspektet e tjera që kanë të bëjnë, me shkaqe, me një diagnostikim të shkaqeve. Pse është kjo dhunë po përhapet kaq shumë midis adoleshentëve dhe të rinjve? Cilat janë arsyet? Po sigurisht janë dy arsye. Së pari janë arsyet të brendshme të adoleshentëve dhe unë gjithmonë them që adoleshentët së pari ne duhet i mbrojmë nga vetja e tyre, sepse për shkak të zhvillimeve të tyre psikologjike, moshore, seksuale, fizike etj. Etj. Kjo është një moshë, psikologët e quajnë një moshë e errët, një moshë e cila në përgjithësi është e vështirë të kontrollohet, të disiplinohet dhe të menaxhohet ashtu siç duhet. Sepse me adoleshentët është vështirë të merresh vesh, aq më pak është e vështirë ti kontrollosh, ti detyrosh, ti imponosh apo ti dhunosh. Adoleshentët janë të vështirë në komunikim. Kështu që në këtë kontekst duhen marrë parasysh disa vështirësi që lidhen me ontologjinë, që lidhen me jetën e tyre, me fizikun e tyre, me mishin e tyre, me shpirtin e tyre, me psikologjinë e tyre. Edhe kjo duhet vlerësuar nga prindit dhe mësuesët, duhet vlerësuar nga dy figurat kryesore që kanë marrëdhënie me ta, që të kuptojnë, që të gjejnë urat e komunikimit, urat e bashkëpunimit, urat e ndikimit dhe të edukimit me ta. Kjo është gjëja e parë. Së dyti, ka dhe disa arsye që janë arsye të jashtme, që janë arsye sociale. Adoleshentët shqiptar po rriten në një klim të një jetë shoqërore në Shqipëri, ku dhuna dhe krimi, kjo limfa e këtyre fenomeneve
asociale është përhapur gjërësisht. Dhe do e mos po të jetosh në një shoqëri ku krimi, dhuna, neurotizmi janë bërë si buka e përditshme e shoqërisë, do e mos i në këtë klim adoleshentët përveç faktorëve të brendshëm që theksova më sipër që kanë të bëjnë me moshën, me formimin e tyre psikik, psikologjik dhe fizik, dhe janë dhe këto faktorët e jashtëm që kanë të bëjnë me faktin që kjo shoqëria e sotshme po e mbivlerëson shumë forcën, mbivlerëson dhunën, është krijuar ideja që në këtë shoqëri që të jesh i suksesshëm duhet të jesh i fort jo në kuptimin pozitiv të termit se vërtet duhet jemi të fort për të përballuar jetën, por i fort në kuptimin e realizimit të objektivave me dhunë apo me mjetet të tjera të tilla. Dhe kjo kam përshtypjen që ka ndikuar negativisht. Kështu që në këtë kontekst unë them që janë dy rrugë të cilat ne duhet të përpiqemi të shfrytëzojmë ashtu siç duhet. E para janë rrugët që kanë të bëjnë me institucionet e autoritetit social, të formimit dhe të edukimit të adoleshentëve. Dhe unë po ju them që kjo situatë e adoleshentëve, ata nuk janë adoleshentët, këta adoleshentë që po bëjnë këto veprime nuk janë aq shumë fajtorë sesa janë viktima të këtij realiteti. Zoti Tushi, nuk është për të vënë fajtorin ose për të thënë se nga ku lindin këto shqetësime, për të thënë që e ka fajin familja ose e ka fajin shoqëria ose e ka fajin sistemi arsimor, po ku çalon sistemi arsimor sot që ngjarje të tilla ndodhin edhe në ambientet e shkollës? Sistemi arsimor, dhe mua më vjen keq se kam dëgjuar këto ditë dje dhe sot, kam dëgjuar disa deklarata që për gjykimin tim nuk janë shumë serioze, që kanë të bëjnë me një lloj ping-pongu që midis shkollës, shoqërisë dhe familjes për t'ia hedhur përgjegjësinë njëri tjetrit. Po meqenëse që po flasim për shkollën dhe që meqenëse krimi në këtë rast është i lidhur pikërisht me këtë lloj ambienti, me këtë ambient social, sikurse shkolla, unë mendoj që edhe ministria e arsimit duhet jetë më e kujdesshme në deklaratat e saj për të thënë që ky krim ka ndodhur dhe arsyet janë shoqërore, janë të lidhura me shoqërinë. Po, patjetër janë të lidhura, janë të lidhura dhe me familje, janë të lidhura me shoqërinë. Por krimi ka ndodhur në shkollë dhe kam përshtypjen që ministria e arsimit dhe autoritetet e tjera që merren me arsimin duhet ta gjejnë shkakun e kësaj situate së pari në mungesën e funksionimit ashtu siç duhet të këtij institucioni të madh. Ekziston gjithmonë një roje, le të themi, i cili pra një person i cili ruan sigurinë në ambientet e shkollës, në ambientet e jashtme të saj, kryesisht, por sa efektiv është roli i tij sot? Unë mbaj mend dikur kishim shumë frikë që të kryenim veprime të tilla në ambientet e shkollës qoftë edhe të shkëmbenim një fjalor jo të duhur në këto ambiente. Duket sikur sot ky rol nuk është më aq i theksuar. Unë mendoj që është më periferik ky roli i rojes së shkollës apo qoftë i policisë të shkollës, se sa shumë i rëndësishëm roli i aktorëve të tjerë më të rëndësishëm, sikurse janë mësuesët në shkollë, sikurse është psikologu, punonjësi social, sepse shkolla nuk është vetëm një institucion thjesht i transmeton dije, dhe ky është defekti i madh i dhe shumë i rëndësishëm i shkollës son, që po sjell këto pasoja. Shkolla është një institucion që formon qytetar dhe që i mëson të rinjtë, adoleshentët e sotshëm si të sillen me njëri tjetrin, si të komunikojnë si qytetar me njëri tjetrin, si të zgjidhin kontradiktat dhe konfliktet me njëri tjetrin. Konfliktet të cilat mund të jenë edhe nëpërmjet rrjetit elektronik, do të thotë konflikte virtuale që pastaj kthehen në reale. Dhe unë gjykoj që shkolla ka mëkatin e madh që është përqendruar në mënyrë të njëanshme, po e quajmë që në transmetimin e dijeve apo në zbatimin e kurrikulave për të dhënë njohuri, shprehi dhe shkaftësi të caktuara sipas programit shkollor, dhe haron që ka detyrën e parë dhe shumë të rëndësishme të formimit qytetar të adoleshentëve. Pra në këtë kontekst u them që shkolla ka mëkatin e parë të madh të formimit. Dhe ky është shumë i rëndësishëm krahasim pastaj me policinë e shkollës, me rojen e shkollës apo me aktorë të tjerë që duhet merren me ruajtjen e fëmijëve. Sigurisht edhe ata kanë rolin e tyre, po kam përshtypjen që është e vështirë të ruash një adoleshent apo një njerëz që formulon në mendje për të kryer një krim. Ai gjen momentin dhe rrethanat e caktuara, edhe duke pasur rojen, madje duke pasur edhe një repart të tërë policie e rrotull të shkollës. Pra, nëse duam të ruajmë fëmijët dhe adoleshentët nga krimi, në vend që të vëmë policë të jashtë në shkollë, duhet të formojmë policinë e brendshme, brenda ndërgjegjes së tyre, për të mos vepruar si kriminal, por për të vepruar si qytetar, për të zgjidhur problemet. Dhe këtë detyrë për këtë lloj formimi e kanë prindrit në familje dhe institucioni familjes dhe mësuesit të shkollë, të cilët kanë gjithashtu një përgjegjësi të madhe. Pa një funksionim kompakt të këtyre institucioneve, pa një lidhje organike të këtyre figurave
omnipotente, të fuqishme, të edukimit, unë nuk e di se si mund të gjendet rrugë tjetër për të formuar adoleshentët në mënyrë që të mos jenë të tillë të pamëshirshëm në konfliktet që kanë me njëri tjetrin, të cilat çojnë në akte të tilla tragjike, sikurse ishte rasti i djeshëm. Dhe një rast i cili ka ndodhur për motive TikTok-u, pra le të themi për rrjetet sociale. Mbase aksesi kaq i thjeshtë që çdo adoleshent apo çdo i mitur ka në rrjet, shkakton edhe ngjarje të tilla. Cili faktor ndërhyn në këtë mes? Pa diskutim, ky kriminaliteti, krimi digital, krimi që vjen nga rrjetet elektronike, tani më është bërë prezent në shoqërinë shqiptare dhe kam përshtypjen që fasha kryesore e popullatës që është më e prekur nga rreziku i konfliktualitetit digital, i cili fillon si konflikt virtual në një konflikt real, madje gati deri në një konflikt që zgjidhet manumilitari, pastaj me armë, me thika, me armë, me pushkë. Deri në marrjen e jetës, po. Deri në marrjen e jetës janë bërë gjë e zakonshme. Sigurisht, unë nuk mendoj që duhet të japim receta obskurantiste të themi që duhet bllokuar, si thua, rrjetet digjitale. Sot të bllokosh internetin është njësoj si të prapësosh shoqërinë globale ose globalizmin. Kto janë të pamundur. Është e pamundur që të frenosh dhe një adoleshent që të ketë dhe akses dhe dëshirën për të qenë pjesë e këtij rrjeti. Absolutisht. E vetmja gjë që kemi në dorë, ne që kanë në dorë prindrit tanë, mësuesit tanë, është formimi i kulturës së përdorimit të teknologjisë. Dhe ky është një problem i madh global. Të gjithë janë të shqetësuar lidhur me krimin minor, me konfliktualitetin minor të adoleshentëve etj. Etj. Po askush nuk thot, ne duhet jemi vërtet të kujdesshëm dhe kam përshtypjen që ky imperializmi i fëmijëve dhe ky nënshtrimi ynë i prindërve ndaj kërkesave të tyre për të qenë të lidhur në internet në kufi të jashtë moshor apo për të parë gjithçka, nëse nuk e komandojmë dot fizikisht, duhet ta komandojmë edukativisht dhe në këtë kontekst them që kam përshtypjen që vendosja e instrumenteve të komunikimit digital, pavarësisht nga mosha, pra që në moshë të hershme, që në fëmininë e hershme, kthimi në drogë, shkëtyrë në drogë, mjafton dilni në rrugë të shikoni dhe besoj që do shikoni që gjithë fëmijët dhe gjithë të rinë janë të obseduar pas mjeteve të tyre, pas celularëve. Duket sikur janë rritur para kohë, duket sikur kjo gjeneratë po rritet shumë shpejt. Pra edhe në një moshë shumë të vogël janë duke u sjellë sikur të ishin në një moshë pak më të madhe dhe sa ndikon kjo pastaj edhe në pasojat të tjera. Kjo është e vërtetë dhe pikërisht nëpërmjet këtij rrjeti pastaj komunikojnë manjakët seksual, krijojnë konfliktet me njëri tjetrin, fillon format e bullizmit digjital, të bullizmit virtual, siç e dini sidomos tek adoleshentët ky përçmimi, rivaliteti, forca, këto konfliktet erotike që janë pikërisht janë karburant jashtëzakonisht ndezës për konfliktet e adoleshentëve. Ju e dini që është mosha e energjive fizike, energjive seksuale, kur fillojnë të piqen seksualisht, fillojnë të ndjejnë veten të rritur, duan të bëjnë si të rritur, mohojnë autoritetet, nuk kanë qejf të dëgjojnë në prindrit dhe mësues, në familje dhe mësuesit në shkollë. Prandaj thash pak përpara që konsiderohet psikologjikisht një moshë e errët, pikërisht për shkak të këtyre turbulencave që ka kjo moshë, që lidhen me pjekurinë e parakoshme seksuale, me pjekurinë e tyre fizike natyrisht, por me një rivalitet, me një difidencë në formimin e tyre intelektual dhe mendor, dhe kjo kontradiktë e brendshme kësaj moshe është shumë delikate, duhet vlerësuar, duhet menaxhuar, duhet zgjidhur nëpërmjet instrumenteve të edukimit dhe funksioneve të autoriteteve kryesore, siç e thash, të prindërve në familje dhe të mësuesve në shkollë. Në vërtetë ju e përmendët që në fakt sistemi arsimor dhe familja duhet të jenë të lidhura së bashku për të punuar në këtë drejtim, por si mund të krijohet një organikë e tillë? Dhe cilat janë mundësitë në vendin tonë për ta krijuar këtë lloj organike? Ne kemi probleme me këto institucionet e autoritetit social, sikurse është familja, sikurse është shkolla, apo dhe institucionet e shtetit. Dhe ky kaos që është vërteta i veprimit jo kompakt të këtyre institucioneve të autoritetit social krijon natyrisht probleme. Dhe unë gjykoj që është më nevojshme që kjo limfa, këto kapilarët e lidhjes midis familjes, shkollës dhe shtetit duhet të jenë më të forta, sepse edhe në botë sot pak nga ato që unë lexoj pambarimisht të gjithë janë të shqetësuar pikërisht me nivelin e ulët të autoritetit të institucioneve të autoritetit social, të familjes, të shkollës dhe të shtetit. Dhe këto kanë sjellë këtë lloj kaosi, sepse në qoftë se kemi një familje ku prindrit janë indiferent, kemi një familje ku prindrit po bëhen cinik, të dhënë pas karrierës, pas suksesit, pas paras, që kanë kufizuar kohën e prindërimit,
që raportet me fëmijët e tyre nuk i kanë empatike, apo aq më keq që mendojnë që mund të imposhtin adoleshentët, apo aq më keq akoma nëse vuajnë nga një lloj idiotësie teknokratike, duke menduar që teknologjia mund të ndikojë në edukimin e tyre, atëherë kemi së pari një vakum të frikshëm në familje. Ky vakum ose ky boshllok i krijuar në këtë institucion fundamental të formimit qytetar të adoleshentëve, nëse bashkohet pastaj me indiferencën e shkollës, me një mungesë përgjegjësie të këtij institucioni të madh që formon dhe që ndikon në edukimin e formave qytetare të lidhjes sociale dhe të zgjidhjes së konflikteve midis fëmijëve që janë të natyrshme dhe adoleshentëve që janë të natyrshme, por nëse nuk i mësojmë si të zgjidhin këto konflikte dhe këtë detyrë ka shkolla e kanë mësuesët, atëherë do të thotë që ata po ecin në rrugën e agresivitetit ose të formimit të një njeriu i cili edhe pse merr dije, brenda tij endet kafsha, brenda tij endet një lloj përbindshi i cili pastaj nesër mund të kryej krime me gjak të ftohtë. Kjo duhet bashkuar pastaj edhe me institucionet e drejtësisë, institucionet e shtetit etj etj. Por mbledhje më të shpeshta për shembull prindërish në shkolla ose raporte që shkolla duhet i mbajë në dëftesa në fund ka pasur gjithmonë le të themi një përkufizim sjellja e fëmijës dhe aty kanë qenë disa prej elementeve. Mos duhet që kjo të jetë le të themi më e theksuar, të ketë një raport mujor ose të ketë një farë etike le të themi që duhet të respektuar dhe brenda këtyre kornizave të ndërtohen disa rregulla të reja, meqense ne jetojmë në një shoqëri të re tani më, nuk është se jemi e njëjta shoqëri, pra siç po themi ka evoluar shumë. Kjo është e vërtetë. Kapilari, ose të themi kordoni që lidh familjen me shkollën, është ngushtuar shumë, për të mos thënë që është prerë fare, po nuk po e them këtë se më duket shumë radikale si konstatim, por e vëre që kjo lidhje është shumë burokratike dhe interesimi i fëmijëve në përgjithësi në këtë shoqëri të sotshme turbokapitaliste më shumë është i lidhur me rezultatet e fëmijës në shkollë, pra alarmi ynë është konkurenca, është që fëmia jonë duhet jetë i pari, duhet i shuar në matematikë, në piano, në muzikë, në kujdu, në fizikë, në gjitha gjërat, dhe harrojmë që para pak këtyre rezultateve, ose para pak këti frenetizmit të prindrëve për të pasu një fëmijë të suksesshëm, është krijuar ideja që suksesi arrihet me forcë, dhe naturisht ky defekt edukativ që buron nga familja pasaj transmetohet edhe në shkollë. Edhe shkolla naturisht që bën një pasaj një vlerësim formal. Për shembull, është e vështirë që të shkosh në shkollë dhe të gjësh dosje të vlerësimit individual të sjelljes së çdo fëmijëve. Unë nuk e di, qoftë psikologu i shkollës, punojësi social, mësuesi kujdestar apo figura të tjera edukative të shkollës, natyrisht ata janë mjek dhe ata duhet të kenë një operacion diagnostikimi të veçorive individuale të secilit fëmijë. Dhe në qoftë se bëjmë diagnostikim të sakt të sjelljes së tyre, të veçorive psikologjike, të defekteve në formimin e tyre, dhe në qoftë se këto defekte vjen në një proces bashkëpunimi me prindit, unë mendoj që fëmijët tan, adoleshentët tan, nuk janë të marrë mendsh dhe nuk janë qenie okulte që nuk arrin të kuptojnë. Në këtë pikpamje, unë them që edhe njëherë po e theksoj përfundimisht që mëkatar dhe fajtor nuk janë adoleshentët. Adoleshentët tan këta janë, kjo është mosha e tyre. Mëkatar jemi ne, janë prindrit, janë mësuesit, është janë shoqëria, të cilët nuk din të ndërtojnë urat e bashkëpunimit dhe të komunikimit me ta. Nuk din që këta fëmijë të mos i urrejnë prindrit në familje dhe mësuesët në shkollë, pikërisht nga që nuk din ose nuk duan të komunikojnë dhe të kenë marrëdhënie empatike dhe formuese me adoleshentët ta. Të dhe tushu, një falenderoj shumë për gjitha analizën e zhvilluar së bashku në këtë bisedë. Shumë faleminderit, Brejush.